E si, pisa të reja të cilat dalin moment pas momenti, du ndalim e pak të deklarata juaj, e cila ka qenë që në fakt familjarët kanë qenë në dieni të një konflikti dhe ka egzistuar një konflikt mes çiftit. E lidhemi me faktin që ka qenë një kërkesë për divorc? Është fakt që ka qenë, ka vite që ta kanë propozu për divorc, por problematiket e tila që shkaktojnë pasoja dhe këtë pasoja është me vepër penale. Eron, mi-a mor jetën personit këtë rast, dhe të të vinë në aspektin, edhe në aspektin kriminalistik, dhe në atë aspektin, apo në fushën në kriminologis, është doherë shojmë se egzistojnë faktor të mranshëm dhe faktor të jashtëm që shtyjnë ta persona me orde i të kryja veprës penale. Nëse shojmë të faktor të jashtëm, për shaman të personalitetit, në kriminologi shojmë në atë faktor ideopolitik. Nuk e di që la ka qenë ideja tyre, por shojmë të faktor të jashtëm vinë të faktor e mikrogrupor apo familia. Ndikimi dhe sa ka familia, ndikim të kryrë si veprës penale dhe të viktima. Dhe për këtë arsye në çdoherë, rekomandojmë edhe institucionet të sigurisë që të kenë kujdes, sepse në këto raste ku nuk është rasti lehtë dhe unë kujdesshëm shprehna dhe kujdesshëm dhe mendimet e mia si te ju në televizion po edhe në audienca tjera, sepse kujdesi do të jetë i madh për arsye se gjatë përpunimit të kriminalistik, të trajtuar përpunimin nga ana policisë dhe si shefi hetimit të është prokurori i shtetit të mos ofrojmë prova ku mund ta hapim versionin real kryerjes veprës penale. Këtë rast policia e Kosovës dhe prokuria ka ardhur te identifikimi i personave që është porositur si kryer si veprës penale, është kryer i veprës penale dhe është bashkëkryer si veprës penale. Këtë rast bëj prapë thirrje te mediat dhe të tjerë mos i viktimizojmë bashkëkryerësit të veprës penale, sepse sidomos mediat në Republikën e Kosovës është një person i tretë i cili është arrestuar, fillon së pari me një institucion. Personi nga ky institucion, dëgjoni, kush është viktimizuar? Kush është viktimizuar? Me sot. Personi i tretë të është kështu, të është pjesëtari i PSD-s. Dëgjoj, mund të jesh pjesëtari. E ke për kushtrim kokallën. Po, mund të jesh, por çdo kush ka përgjegjësi penale, personale, jo institucionale. Dhe në këtë rast, personi në fjalë mund të jetë edhe kryes i veprës penale bashkëshortës, po mund të jetë dhe viktimë, sepse është familjar, mund të ketë, nuk jam ka amnestoj, nuk jam ka shfaqsoj, por ne duhet të kemi shumë kujdes.